Pas 7 herë dështimesh ka arritur të konstituohet Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizim dhe menaxhimin me rezervat shtetërore. Themelimi i Komisionit nuk kaloi pa debat të ashpër ndërmjet pozitës dhe opozitës. Unë kërkoj prej teje, sekretari këtij komisioni, qëndrimin tënd, që ti e ke dhënë media, a qëndron... Apo do me ta përsërit apo vetë? A qëndron... Po, unë po du me ma përsërit, përsërit. Po, përsërit. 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 Po, përsërit. Mas po e nuk qëndron ajo që po thua, Alel. Po, po, qëndron. Nuk qëndron, shue. Ajo që nena duhet, sot, si qëndrim nga lëvizjave të vendosje, është a duan që të zbardhen çështjet që ne ngrisim karshi i këtij komisioni apo jo. Sot jemi këtu po e konstituojmë dhe ne kemi kohë mu ballafaçu me argumente edhe ju edhe ne. Prandaj kërkoj që të jeni konstruktiv. Deri në fund do t'i shkojmë. Vitin e kaluar pat mbyllur me siglën sekret shtetëror, tashmë pa ndryshuar asgjë, kemi procedurë të hapur të nderimit për bledhjen e mira ton dhe grur. Kryetari Komisionit Rashid Qala i tha se konstituimi i Komisionit u bë mundur përmes një konsensusi në kryesinë e kuvendit. Nuk është vullneti i mirë i deputetëve të vendosjes, po është një konsensus i imponuar që është arritë në kryesinë e kuvendit. Komisioni do të ketë kohë 6 muaj të zhvilloj hetime lidhur me keqpërdorimet e mundshme të rezervave shtetërore. Ditën e hënë në orë 10.